vajza realisht shumë të komentuara dhe shumë të shkruara, me pa ashtu o vlo që kam bashku në këtë vend, me edit ju, një 15 kg gazeta e kom këtë vend, qere, 15 kg gazeta, prej tjerë, që luçka, që veç kërë luçke në parë, që luçka shtu e para, një, një luç këtu, që, kërë luçka djetër këtu, që, ku jonë të dy luçka këtu, që ku i ke, dy luçka këtu, ja, plot. Apeshe, shikojnë këtu të ashe, dy loqka tjera këtu pra përseri, gjitha këtu janë gazeta zvicrane edhe media të shkruara zvicrane, që janë plot, ja, që loqka tjera pra këtu, shiko. Shumë gazeta dhe media të Zvicrës kanë shkruajtur për këtu dy vajza që janë vërtet të talentuara saj përket alpinizmit pra. Një shqiptare e një zvicrane. Këtë edhe... deshe me të regu që janë njëra shqiptare e tjetra zvicrane, por kur... Unë johen këtë dyja, si u bon shoqe këtë dyja, dhe si shëtisin bashkë këtë dyja, dhe ku kanë marë pjesë në alpinizm këtë dyja, qëfar synimesh kanë këtë dyja, kush është destinacioni i radhës i këtyre dyjave, do ta marim vesh pastaj. Që të mja nisë? I kemi do video mdoket edhe do fotografi, po. Që na kanë dhanë. Nashtë është kanë interesant, vetëm mi kaldu një herë këto video, mi kaldu të lishikuzës. Mëre, i kljebë edhe shumë. Të dua, bro. I fort je. Bro, i kljebë edhe shumë, bro. Marashi, së mla me harru, se realisht deshta me harru. Por, për para se mi ftu të dy vajzat në FolShqipshow, të cilat rrinë vetëm në Alpe, në gjitën, kur mi kanë bo disa video tag Gentiana në Instagram, thosha, oj, Gentiana, aje mirë, o vla, në kry, aje në mend kres, o. Vra, të më thonë, për neve është vështirë kur i shikojmë këto video, për Gentianën është aqë thjeshtë sa si kur me shku ne për shembul me hongëri drejkë bashkëtikun. Amo, ti marash Alpet si keshëm dëshirë, por realisht shëtitit i keshëm dëshirë. Po. Edhe Alpet, amon nuk... Skelon vend duke pa shëtit edhe ti. Shkoj më shëtit në Alpe, jo mund gjitë derin maje me riziku. Ashtu nuk shkoj une. Derin maje jo? Jo. Dhe të rajt e majes. Pak aty më shëtit, mi sheju pak pamjen. Ashtë dalimi madhë. Sa shtete ke vizitu dhe të shimarash? Shtete? Ah, se di. 30 në ashtë amash. 30 shtete. Elena, a keve pasion shëtitjen? Më pëlqen amu shumë, po. Ej! Dhe më thanë... është bukur, po edhe kjo kam me zi përpresë mi një gjullë vajzat, sepse më duke që shumë intriguse kjo... Absolutisht, më të biles, kur t'i fësaj du me heqë pak edhe... Më shta puna më poshtin, du me heqë pak edhe friken, e, të duhem. Mirë po, doktor Agrona Brashi, du t'a kemë në mision pas 2-3 javësh. Po. Bro, nuk kalon shtet pa shëtit. Këtë botën e ka shëtit. Ku ma ka mush WhatsAppin me fotografia, me sajnë të miqu, ka 50 fotografia... prej se cilin qëtet që shkon, e ka një hartë në klinike në vete, e ka ngull ka i gjilpon në se cilin qëtet që ka qenë, shumë interesant. A kemë dhe ishte që kishe dasht mos me ikë prej kësaj bote pa vizitu njëherë? Kush? Ti. Una, cilin qëtet? Cili ashte ishte që kishe dasht që s'ke kena la, po të duke të largë. Unë realisht nuk e kam fortë shumë të qytë që më ashtë, më vjen kesh për shacin tim të shpia, za jo ka qef me shëtit, unë s'kam qef, edhe ka ngele dhe jo pa shëtit. Se onë s'kam dëshirë, mu s'më belqenë shumë me shëtit, me thonë drejten. S'më bërë në i rëlloj për shtypje me vizitu qytetet tira, apo shtetet tira. Kretë njërë s'kanë tjetër hobi, tjetër pasion. A nuk e dita, a kam prej frikës aeroplanit, për mduket. Mduket e kam prej frikës aeroplanit. Mësa është faktor. Harova, faktori kërësur që ka frikë aeroplanit, pasha në onë në temë tjetër sa nësartë. Po sonë dhe vazhdojmë me dy vajzë atashe, ku do japim i mesaj shumë dhe mirë, një intervjiste interesante. Shikojni pak videot se qëfar bojnë Gentiana, Zyba, edhe Sandra Christen. Sandra Christe edhe Gentiana Zyba. Shikojni pak videot se ku kanë hypë. We'll be right back.
tashi, e pevo. E tashi, i ftojmë pa humbur kohë të dy vajzat në FolShqipshow, ekskluzive për herë të parë media shqiptare, më duket, është hera e parë që janë media shqiptare, edhe Sandra, edhe Gentiana, Bilis, asë njërë asë duke që është shqiptare, Sandra nuk duke që është shqiptare, definitiv, edhe Gentiana, hiq e ma hiq, edhe Gentiana s'ka lidhje fare me shqiptarizmin në paraqitjen e saj. Mbjemi në ka zyba, unë njof njëz me mbjemi në zyba, unë njof njëz me mbjemi në zyba, realisht, po, komplet e kundër ta është Gentiana, iftojmë pa humbur kohë dhe jërë, Gentianën dhe Sandrën! Mirë se erdhe në FolShqipshow, në të hasë për kome i të FolShqipshow. Mirë se erdhe, falimderit. Ta shi, cila është shqiptarja këtu se marim vërë, cila është shqiptarja, të duja thënë falimderit, o vla, cila është shqiptarja, i sekund, kush është shqiptarja, kamra, e kush është shqiptarja këtu, ja qëlloni dhët, apo si ja qëlloni dhët, cila është shqiptarja, cila është zvicrane? Verisht albanërin, në verisht shvicërin, ma këtë gratë shpilimi të kushtavë. Ja, i pyjtje për, bojmë e dzirim i rritës. Sandra duket ma shumë, si shqiptare. Po, Sandra duket për menimin të. Sandra Christen, po jo, Sandra, është zvicrane këtu, në krahun afrmeje, kurse Gentiana Zyba është shqiptarja e jonë nga Suareka, e cila jeton dhe vepron në Zvicër, ke vite në Zvicër, Gentiana? Ma, po, 15 vite tash. 15 vite tash. Okej, mirë se keni ardhur në FolShqipshow, kam dëshirë që ta jepni një vetë prezentim për para se t'ja njësim intervises. Genau, bevor es losgat, macht es vielleicht Sinn, wenn ihr ein paar Worte über euch selber sagt, eine kleine Präsentation, wer sind wir? Wir haben Google Translate, oh! Er macht übersetzt für alle Millionen Zuschauer, was wir haben in ganzer Welt, Sandra. Gentiana hilft mir sicher auch ein bisschen. Natürlich. Sandra kann ja auch Albanisch. Ah! Falimenteri, përftesën. Unë jam Sandra. Okay. Pi usëm kantonit Nidwalden. Oh! Ashtë kantonit Nidwalden. Okay. Bei 33 und bei Naturliebhaberin, bei Krankenschwester, arbeite auf der Chirurgie, Orthopädie. Hast du 33 Jahre, dann Natur und Schum, und dann Infirmiere. Okay, bravo. Bravo. Genau. Gentiana? Gentiana Zyba. Zu Bukirsch? Sams. Das ist kam sie tief, ich hoffe, tschüss. Zum Bukir, zum Bukir. Ich wohne bei einer Bank, Fuß in der Finanzen. Të bjeshkët, jam me Sandrën. Të bjeshkët? Motën medicinale gjithëherë me vete. Oke, pra të më thonë ti e sigur? Unë jam e sigur. Po kjo është e sigur? Se dinë. Ata kam su za natën, me abone një kësi kësojnë nëse ka nevoj. Si sajtë, si fëllë të kemë në sikër, vëndër e të berge sind, vëllë të krankëshvërshtë bëshë, në të kënë që helfe në notfall. Hoffes, ja. Ja, und wer wird dir helfen? Kusht man mit një mutu, nëse ndodisht ka? Zoti. Gott. Ich würde sagen, mein Sherpa.